Mirëmbrëma, unë jam Arlind Disa, ky është special report në ABC News. Majoranca miratoi me votat e saj komisionin hetimor për dezinformimin. Sipas Partisë Socialiste, ai do të analizojë deri ku ka arritur ndërhyrja dhe financimi i Rusisë në media të caktuara. Opozita kërkoi shtyrjen e kësaj çështje, tani pritet edhe votimi formal në kuvent, ndërsa nuk dihet ende se kush do ta drejtojë komisionin nga majoranca. Opozita nuk është e gatshme të votojë ngritjen e një komisioni të posaçëm parlamentar për të luftuar dezinformacionin dhe ndikimin e shteteve të huaja jo miqësore, të cilat përdorin median, teknologjinë dhe paratë e errëta në fushatat zgjedhore. Gazmen Bardhit nuk i mjaftoi argumenti i majorancës se kjo vjen pas marrëveshjes që sekretari Blinken firmosi në Tiranë. Kjo çështje është sensitive dhe duhet të trajtohet me kujdes të veçantë. Ne bashkëndajmë shqetësimi për ndërhyrjet e shteteve të treta jo partnere, nëpërmjet të gjitha formave. Mirë po do duhet që ju të qartësoni iniciativën, të na informoni ne dhe gjithë publikun mbi çfarë do të bëj dhe për çfarë po kërkohet. Flisni për marrëveshjen ndërkombëtare, marrëveshje me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe ne nuk dim asgjë për atë marrëveshje, pasi nuk na e keni vënë në dispozicion, edhe pse kushtetuta e detyron qeverinë që të na vendosë në DNI. Majoranca argumentoi përmes Bledit Çuçit se një praktikë e tillë është ndërmarrë edhe nga vetë Bashkimi Evropian, i cili po ashtu ka ngritur një komision të tillë të posaçëm për 2 vjet. Më vjen keq që kolegët e opozitës shohin me paranojë çdo iniciativë të majorancës, por nuk është ky rasti për shkak të zhvillimeve në përbot. Vlerat e demokracisë perëndimore janë më të kërcënuara. Dezinformimi është një nga instrumentat që po përdoret gjërësisht për të cënuar vlerat demokratike. Këtë nuk e themi ne, por e thot gjithë bota perëndimore. Parlamenti Evropian pati një rezolutë me një komision të posaçëm për këtë punë. Do të bëjë një analizë të plotë të situatës. S'mund të jemi ne imun kur nuk është SBA-t apo vendet e BE-s. Është në nderin tonë të adresojmë sa më parë. Jam i bindur se ju do i bashkoheni këtij komisioni. Majoranca dha votat e saj për këtë çështje në konferencën e kryetarëve, duke kaluar për votim në seancën plenare. Ky komision i posaçëm do të angazhojë anëtar nga 4 komisione të ndryshme parlamentare: Komisioni i Jashtëm, Ligjet, Siguria Kombëtare dhe Edukimi. Sipas analizave të këtyre ditëve, kjo nisëm pritet të ketë ndikim tek media, por edhe tek politika, dhe për këtë do të flas tani me zotin Kristaq Kuma, ish kryetarin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Mirëseerdhët zoti Kuma. Mirëmbrëma. Çfarë produkti prisni nga ky komision tashmë i cili është votuar dhe pritet edhe formalisht të marr dritën e jeshile nga parlamenti, por në par në këndvështrimin e politikës, pra fush veprimi i tij tek politika. Duke u referuar kërkesës së bërë dhe që është miratuar se tillë do të trajtohet në seancën e ardhshme parlamentare për ngritjen e këtij komisioni të posaçëm. Unë do thoshja se është, ose unë e vlerësoj si një lëvizje në kohë, si një lëvizje që është e nevojshme të bëhet sepse ne si shoqëri jemi duke u përballur me probleme të cilat keq ndikojnë në esurin e përgjithshme të zhvillimit demokratik të vendit, në proceset zgjedhore, në sjelljen e aktorëve të ndryshëm politik, jo vetëm në zgjedhje, por edhe në gjithë veprimtarinë e tyre. Rezultate këto të ardhura si pasojë e asaj që tashmë jemi në një nivel ndryshe nga ai i para 10-20 vjetëve, të zhvillimit në përgjithësi si shoqëri. Dhe tu kam parasysh zhvillimin e përshpejtuar të teknologjisë informacionit, mënyrë se si dhe çfarë hapësira kemi për të komunikuar me njëri tjetrin, për të përçuar tek të tjerët atë që duam dhe për të bërë me të tjerët atë që duam. Pra, e parë në një plan të përgjithshëm, referuar asaj çka edhe neve kemi ndeshur konkretisht dhe çka pritet të ndodhi pastaj edhe që por pasoj duhet parandaluar, ngritja e një strukturë të tillë në kuvendin e Shqipërisë me këtë lloj dhe për të trajtuar këtë lloj problematike është mirëpritur, do thoshja. Në qoftë se i referohemi tash kërkesës në gërmën e saj, pra si është formuluar kërkesa, unë të paktën, siç e kuptoj unë,
ka gjëra që ka momente të cilat më duken se kanë dashur që ose duke dashur që të këmgulin për vlerën e rëndësinë e madhe që ka ngritja dhe funksionimi një strukture të tillë ad hoc në kuvendin e Shqipërisë, është denaturuar qëndrimi ndaj asaj dhe mënyra se si duhet veproj kuvendi i Shqipërisë. Kujtoj këtu ose citoj këtu në krye të kërkesës atë se çfarë si e kanë justifikuar në fillim. Kërkojnë thotë që të ngrihet një komision i poshtëtashëm për të koordinuar këtë komision dhe mbikëqyrur të gjitha veprimet institucionale për të luftuar dezinformimin dhe format e tjera të ndërhyrjes në proceset demokratike. Pra, mua më jep përshtypjen se i jep një ngjyrim jo legislativ punës së këtij komisioni, më shumë se sa një ngjyrim ekzekutiv. Pra, i kërkohet që të mbikëqyri, i kërkohet që të koordinoj punë, të koordinoj veprime, pra midis institucionet të tjerë që nuk janë pjesë e kuvendit të Shqipërisë, janë institucionet e shtetit. Në përbërin e ti tjetër që puna, le të ketë çfarë të dojë në përbërin e ti. Ekspert me certifikat sigurie. Po mërë po, le të ketë çfarë të dojë, është tjetër që mund të dalë një raport në fund. Mund të bashkëpunoj me këdo, por të patër unë kështu e lexoj, kështu e kuptoj, që një institucion, një komision, pra një pjesë e kuvendit dhe kuvendi i Shqipërisë, të merret me koordinimin po. E punëve të institucionit jashtë vetes tij, i jep, pra më duket se nuk është në të njëjtën linjë me atë që ka, sipas kushtetutës tonë, detyrë dhe të drejtë ky institucion, kuvendi i Shqipërisë. Ashtu sikurse ata kanë kërkuar, e kanë justifikuar, pra është justifikuar dhe do të justifikohet edhe në vendimarrje që do marrë kuvendin ngritja e një komisioni të tillë parlamentar, me atë që ky komision thuhet duhet që të nxisë, pra komisioni të nxisë identifikimin e ndërhyrjeve të huaja në proceset demokratike që realizohen këto në forma nga më të ndryshmet. Fushatat e dezinformimit, financimet e drejt për drejsa ose të thorta të partive politike të individëve, kështu me radhë. Ndikimi që mund të kenë të huajt, pra parat e huaja, keq dashëse në zhvillimin ekonomik të vendit. Minimi në përgjithësi të punës së shoqërisë civile në vendin tonë, kështu me radhë. Pra, komisioni duhet të identifikojë këto ndryrje, pra do bëj, duhet që të identifikojë, duhet të gjurmosh, more, duhet të kesh fuqi identifikuese për këtë gjë. Nuk më duket mua se e ka kuvendi një gjë të tillë. Ne kemi institucionet ligjzbatuese që janë të detyruara me ligj dhe janë të ngritura funksionojnë për të qëllim, siç është shiku ose prokuroria ose policia gjyqësore kështu me radhë. Zoti Kume, do të atashohet një komision ekspert në këtë. Po edhe një nuk e zgjidh. Do të jenë në funksion ekspertët janë për të dhënë veprimet që po, do të ketë. Ekspertët për mendimin tim janë për të dhënë brum, për të dhënë informacion komisionit që komisioni të mund të gjykojë dhe të marrë vendime mbi bazën e tyre të marrë vendime pastaj. Një komision parlamentar për mua është në fund fare produkti që duhet të sjellë një komision. Po, toksi i tillë produkti që duhet të sjellë është çfarë duhet të bëhet në legjislacionin ton, si duhet të rregullohet ndërhyrje në ligj, po thoni? Unë kështu e kuptoj, si duhet të ndrohet të dhe jo të ketë kryefjalë të tij këtë gjë dhe jo të ketë gjurmimin, identifikimin. Në qoftë se kuptohet identifikimi në vazhdimësi kësaj gjë, nëse me fjalë identifikim kanë nënkuptuar atë të dim se si ndërhyjnë, është tjetër gjë pastaj. Pra, por metodat që përdoren. Le ta gjejnë fjalën më ndryshe. Pra, është folur për dezinformimin, sepse është një mekanizëm tashmë modern i ndërhyrjeve të huaja në shoqëri të ndryshme. Ashtu sikurse është edhe financimi. Edhe financimi. Financimi mund të përdoret edhe për të ngritur faqe online, rrjete sociale. Për çdo gjë, pra, për çdo gjë që mund të përdoret me qëllim ekip dashur. Çfarë nevoje ka këtu për dezinformim? Ajo që ne kemi nevojë dhe unë pres që dhe do doja shumë që këtë gjë ta bëj ky komision në fund fare në raportin përfundimtar të dali me një draft i cili duhet të miratohet pastaj nga Kuvendi i Shqipërisë për ndryshimet që duhet bëhen në ngrehin legjislative. Tonë dhe ngrehina legjislative nuk është vetëm një ligj. Si pjesë e tillë mund të jetë për shkak të ndryshimeve që mund të bëhen në kodin zgjedhor për sa i takon problemet të financimit me financa nga shtetet huaja ose nga organizata ose individ jo shqiptar të huaj pra, të cilat legjislacioni ka zgjidhur në parim punën, qoftë kodi zgjedhor, qoftë ligji për partitë politike, të cilët kanë shkruar të zezën në të bardhën. Të tilla financime ndalohen me ligj.
Vërtet, po, ndalohen me ligj dhe për këtu në themi atër... Përveç ligje... organizatave si motra. Pra, përveç organizatave si motra. Pra, ajo është lejuar në absolutin ligjore. Pra, duke lexuar kaj sa sot legislacionit ton, themi që probleme kemi zgjidhur. Ne të tilla pare, të tilla financime, qoftë me para, qoftë në natyrë, nuk mund t'i pranojmë. E një gjithin. Leja, po pranojmë një gjithë të tilë, do të thotë që ke konsumuar një vepër në kundërshtim me kërkesat e ligjit, që mund të përbën vepër penale, ose jo, pastaj është tjetër gjithë si e ka të klasifikuar. Çfar duhet ky komision këtu? Çfar duhet? Ky komision duhet që për këtë çështje të tregojë se cilat do të jenë mekanizmat më efektiv ligjor dhe institucionet më efektive ligjore që duhet të përfshihen në veprimin që duhet të përfshijnë dhe të bëjnë pjesë të veprimtarisë së tyre, identifikimin, parandalimin dhe dënimin, në qoftë se vërtetohet të veprave të tilla penale. Gjë që sot ne nuk e kemi, ne këtë kemi vetëm e kemi direkt të shprehur vetëm në kodin zgjedhor me detyrat që i ngarkon ky kod Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të trajtuar problemet e financimit të partive politike në fushat zgjedhore ose jo. Por vetëm kaq thot, po se si, se me çfarë rrugë dhe me çfarë instrumenta mund punoj ky komision, asgjë nuk kemi të shkruajtur, ashtu sikurse po derisa kemi ndos një vepër e tillë penale, pra përdoren pare që vijnë nga një vend i huaj për qëllime që tashmë dihet se cilat janë, pra për qëllime kejdashse ose për qëllime të politikës si mund t'i përdori në funksion të interesit saj, interesit cili pasaj në qëfë se realizohet si t'il paguhet nesër me diçka tjetër që është në kurizin tonë, ne kemi që po, është dërsa shkeli ligjit, duhet dëproj prokuroria. Ajo ndje këtë punë, pra duhet dëproj shiku. Por, pra në linja shumë të trasha, është i zgjidhur legislacion, por praktikisht, për veprimet praktike, për ta bërë funksionale këtë kërkesë ligjore, nuk kemi. Këtë duhet të plotësoj. Këtë një duhet të plotësoj për mua ky komision si dhe duhet këtë si produkt të veprimtarisë ti. Ashtu sikurse jemi në një situatë totalisht ndryshme në përcjellje e informacionit. Hapësirën e informacionit. Po pra, jemi totalisht ndryshme. Pra, janë platformat sociale që kthehen në problem. Që ne nuk i kemi patur. Ka një liri të pa kufizuar dhe të pa reguluar. Është totalisht e pa reguluar me ligj. Tjetër ku raporti duhet dalë dhe të adresoj problemet? Është domosdoshme të bëhet. Sepse, kemi një realitet që funksionon duke në dhënë produkte pozitive, funksionon në të gjithë në kohë duke në dhënë a priori mund të themi dhe produkte negative, pra të keqë përdore si e tilë, ju që duhet parandaluar. Si duhet parandaluar? Nësë kemi asë një gjithë sot të shtjeluar dhe efektive, funksionare në legislacionin tonë, se si duhet dhe projmë në ndaj kësaj mënyre të sjelurit të medias online e kështu me ratë, medias sociale tjera tjera. Qoftë për fushatat elektorale, por jo vetëm, nuk është puna vetëm për fushatat dhe për zgjedhjet. Është në përgjithësi për jetën, për zhvillimin demokratik të vendit, ku këto mund të keq drejtojnë proceset e zhvillimit të vendit tonë. Pra, është e nevojshme që neve ta mentrizojmë në përmjet ligjit dhe ta monitorojmë në përmjet ligjit të. Kush do ta bëjë këtë ligj? Kuvendi i Shqipërisë. Nga do ta marrë Kuvendi i Shqipërisë lëndën për ta bërë këtë gjë? Unë pres që nga ky komision parlamentar, në fund të mandatit tia, ky të sjellë si produkt pikrisht këtë gjë, si dhe në çfarë mënyrë duhet të ndryhet dhe duhet të ndërtohet legjislacioni për të parandaluar këto vepra ose për të identifikuar këto vepra dhe pastaj për të dënuar, është shumë e rëndësishme edhe kjo, për të dënuar këto vepra. Dhe natyrisht për të bërë këtë gjë, ata 10, 15 ose 20 deputete kanë të pamundur që ta bëjnë vetë, do të kenë ato që tha ju e thatë në mënyrë të përsëritur, ekspertët dhe bashkëpunimi me plot. 10 deputet do të jenë në përbërje të komisionit dhe nuk ka rëndësi se sa. Ekspert do të kenë ekspertët, ashtu sikurse është thënë ato bashkëpunimi i pakushtëzuar me institucionet përkatëse. E qartë. E rëndësishme për mua është kjo. Duhet që të ngrihet një institucion brenda, pra një komision brenda Kuvendit të Shqipërisë, i cili të plotësoj si i tillë atë çka Kuvendi i Shqipërisë ka për detyrë dhe jo të shtoj në detyrat dhe të ndryshoj karakterin e punës së një institucionit Kuvend i Shqipërisë. Pra jo, mos të ketë dhe s'mund të ketë për mua asnjëherë ngarkesa proceduriale, ngarkesa administrative të gjithë, por punë me të gjithë institucionet e tjera për të prodhuar në fund fare produktin ligjor, draftin që duhet bërë, dhe draftin jo një ligj, po një ngrehinë e tërë në të cilën do të preken dhe duhet të preken të gjithë institucionet të cilët a priori ne e dimë
dhe si pas legislacionit ton, kanë detyra dhe janë të përfshirë në gjithë punë që duhet bërë për parandaluar fenomenet që rjedhin nga disinformimi dhe përdorimi dhe ndërhyrjet e keqdarëse në të shojmë, të shojmë çfarë do të na sjell ky komision. Të paktën është i pakti i parë ka qenë pozitiv. Ju falenderoj ndërkohë që ishit në studio. Siç kishim paralajmëruar, socialistët dhe Rithemelimi Ranë dakord të votojnë ligjin e shumë pritur për amnistin penale. Drafti do të miratohet në seancën plenare të sejntes, ndërsa palët ranë dakord që në amnistit mos përfshihen personat hetuar nga SPAK apo të gjykuar nga gjykata e posaçme, ndërsa parashikohet falja e të gjithë protestuesve të opozitës përveç atyre që kanë dhunuar policinë. Të gjithë ata që presin votimin e amnistisë penale të njëjtën do e marrin lajmin e mirë. Partia Socialiste dhe Rithemelimi kanë dakordsi për të votuar draftin, edhe me ndryshimet që ka propozuar këtë të mërkur opozita. Përsëris, gatishmërinë dhe votën pro të grupit parlamentar të Partisë Demokratike sa i takon amnistisë. Në amendamentet e dorëzuara në kuvent parashikohet falje të gjithë protestuesve të opozitës përjashtuar ata që kanë goditur punonjësit e policisë. Asnjë subjekt që deklaron pasurin apo që është zyrtar publik, subjekt i posaçëm dhe që gjykohet nga gjykata kundër korrupsionit nuk do mund të përfitojë. Demokratët e Rithemelimit janë kujdesur për subjektet që janë objekt hetimi të SPAK-ut, apo ata të cilët janë në procese në shkallët e tjera të gjyqësorit. Edhe kolegu Saljani ka bërë një propozim apo një amendament që deputetët apo ish deputetët të mos përfitojnë nga amnistia dhe ky amendament është përfshirë. Por edhe ata që nuk përfitojnë lirin, do të përfitojnë ulje dënimi më të madhe se sa në variantin e parë. Opozita propozon që nga vitet e dënimit, prej kësaj amnistie, të zbriten 2 vite nga dënimi mbetur për gratë dhe 1 vit e gjysmë për burrat. Dakordësia u konfirmua dhe nga ministri i Drejtësisë Ulsi Manja, i cili reagoi menjëherë pas vendimit të kreut të grupit parlamentar demokrat. Me kënaqësi të veçantë konstatova se opozita mbështeti variantin e amnistisë së propozuar nga Ministria e Drejtësisë dhe Qeveria Shqiptare, ku as nuk bëhej fjalë për amnistimin e subjekteve të SPAK-ut e të gjykatës speciale. Nuk e fshet dot kënaqësinë që siç e pata deklaruar publikisht për mediat përpara kuvendit, kur turbullia e një pjese të parlamentit e bënte amnistinë të dukej pa shpresë. Amnistia penale do të marrë të gjitha votat e deputetëve. Prej amnistisë përfitojnë rreth 700 të burgosur dhe rreth 2500 persona në shërbim prove. Mirë, do të shkojmë live, se të shkojmë zëvendës kryeministre Belinda Balluku, është e pranishme në Tryezën për simulimin e menaxhimit të një krize kibernetike. Po edhe për shkak të gjithë fokusit qeveria ka pasur, janë më shumë se 70 punonjës sot, të cilët vinë sigurisht nga fusha e IT-së, por një pjesë e tyre janë edhe profesionistë të nderuar të fushave të tjera. Siç duhet falenderoj ambasadoren Faber, e cila pas një mandati shumë suksesshëm, do thonë, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, thirrjes time për të bërë pjesë e këtij institucioni të ri për sa i përket riorganizimit dhe me një rëndësi të veçantë për qeverinë shqiptare dhe për shtetin shqiptar në tërësi, tha po, dhe unë besoj që të gjithë së bashku, ju me të gjitha kapacitetet që keni, të gjithë eksperiencën që sillni, do ta çoni në një nivel tjetër sigurinë kibernetike. Siç e dini shumë mirë, prej kohësh, kryeministri Rama, qeveria shqiptare, ka nisur një proces digitalizimi të gjitha shërbimeve. Një proces digitalizimi që pa tjetër i përgjigjet nevojës së kohës dhe të gjithë modernizimit të proceseve, sistemeve, ndërmarjeve, por nga ana tjetër edhe me një synim parsor për ulje në nivelit të korrupsionit. Duke qenë se duke pasur sisteme të digitalizuara, ulet në minimum kontakti i qytetarëve që marrin shërbime me ata që i ofrojnë. Kështu që duke pasur këto në mendje, kemi nisur një rrugtim të gjatë, i cili sigurisht kërkon vëmendje, kërkon kapacitete njerëzore të përgatitura dhe mbi të gjitha kërkon një investim intensiv kapital nga qeveria shqiptare. Të gjitha këto tashmë qëndrojnë në të njëjtën linjë,
Por nga ana tjetër, digitalizimi i shërbimeve, digitalizimi i proceseve të administratës shtetërore sigurisht rrit nivelin e ekspozimit ndaj sulmeve kibernetike. Dhe ka qenë korriku i 2022-shit, i cili na tregoi fare mirë se çfarë impakti mund të ketë një sulm i mirë organizuar nga aktor shtetëror në goditjen e një vendi. Të një vendi i cili ka vendosur që sot të digitalizoj një pjesë shumë të madhe të shërbimeve, duke arritur rreth 90% për këtë moment. Kemi identifikuar me njëherë problematikat sigurisht me mbështetjen e partnerëve tanë, pasi kanë qënë ata që na kanë udhëzuar dhe na kanë mbështetur në ato ditë para shumë të vështira për ne, do të thoja ditë kaotike në verën e vitit 2022. Dhe sigurisht së bashku me partnerët kemi arritur që të definojmë një program të mirë fillt, një roadmap e cila duhet zbatuar me përpikmëri të lartë për të arritur një nivel sigurie kibernetike të kënaqshëm ashtu siç shkon një vendi evropian, ashtu siç shkon një vendi antar të NATO-s. Ka qenë rrugë e vështirë. Ka qenë rrugë e vështirë për të bindur edhe partner të tjerë, siç është sektori privat. Në është dashur të bënim punë, dhe unë duhet të falenderoj sot të gjithë përfaqësuesit e bankave që janë këtu dhe kanë nisur që të performojnë me një nivel tjetër, por ama duhet jemi të sinqert me njëri tjetrin, ka qenë pak e vështirë për ne, për Iglin. Më është dashur dhe mua që t'ulem në tryes me drejtuesit e bankave që ne të shpjegonim se sa e rëndësishme ishte tashmë që të kishte një ndër veprim. Siguria kibernetike nuk bëhet me ishujt e izoluar. Nëse vetëm administrata dhe qeveria shqiptare do të investonin në këtë drejtim dhe biznesi privat do të qëndronte të jashtë, do ishte e pamjaftueshme. Siguria kibernetike është një element i cili tashmë duhet përvercohet nga secili prej nesh, jo vetëm në nivelin e biznesit, në nivelin e administratës publike, edhe në nivelin personal, për sa kohë nga moshat shumë të reja, për mos të thënë nga fëmijët e vegjël, që ne e dimë gjithë që nuk është mirë, por janë të ekspozuar ndaj teknologjisë. Dhe deri tek moshat e treta, sot të gjithë kanë akses dhe të gjithë kanë bazuar kryesisht jetën e tyre mbi teknologjinë. Duke i bërë kështu të gjithë të prekshëm nga sulmet kibernetike. Edhe fëmijët tanë janë të prekshëm nga sulmet kibernetike, edhe të rinjt, edhe të gjithë ata të rinjt dhe të reja që sot po investojnë në diturit e teknologjisë. Pasi është e ardhmja dhe këto nuk e mohojmë dot. E gjithë tërheqja që sot të rinjt, të rejat apo dhe vetë bizneset kanë ndaj inteligjencës artificiale dhe gjithçka tjetër do të ndodhë në të ardhmen, kërkon një mbrojtje kibernetike të perfeksionuar, që duhet nisë nga edukimi brezave të ri, por edhe i atyre më në mosh, pasi është një sektor i ri, është një fushë re, me të po njihemi të gjithë pak nga pak, dhe deri tek nivelet më të larta të qeverisë, të institucioneve të pavarura dhe të biznesit privat pa dyshim, apo të infrastrukturës kritike, si që janë bankat, apo edhe ato infrastruktura kritike që janë në posedim të shtetit shqiptar, si që është energjia, transporti dhe gjithçka tjetër. Sigurisht, duhet të thënë që ka pasur një ndryshim rinjësor në më pak se 2 vite, është bërë një punë e mirë si që tash nga ACESPU, është bërë një punë me themele, ligje që përmendi Igli, të cilin ne kemi kaluar në parlament. Në përmjet të gjithë përcaktimeve të ti, që ka të parashikuar, mundëson një mbrojtje më të mirë të infrastrukturës kritike për të vendosur tashmë në një kuadër ligjor, ku se cilin nga aktorët ka të qartë detyrimet dhe përgjegjësit e ti ndaj sistemeve që posedon dhe sigurisht ndaj gjithë ekspozimet që mund t'i vi shoqërisë për shkak të pikave dobta në këto sisteme. Nga ana tjetër duhet pasur parasysh që kriza kibernetike, e cila përbën dhe eskalimin më ekstrem të një incidenti kibernetik, kërkon si shtash bashkëpunim të gjithë sektorëve, të gjithë aktorëve, të gjithë shoqërisë. Dhe ashtu si qeveria ka vendosur një fokus veçantë, duke destinuar buxhetet veçanta
për zhvillimin e mburojave kibernetike, për zhvillimin e të gjitha hapave që duhet t'jetë në të ardhmen, kështu duhet jetë edhe proceset e bizneseve private, nëse cilën fush ku ato operojnë, për të pasur një koordinim të përgjithshëm. Korniza ligjore e qartë tashmë i jep mundësi të gjithë aktorëve që të njohin rolet e tyre, por çka është më rëndësishme edhe çfarë do ju kërkoja unë sot, do të ishte që të facilitoni punën ACESK-ut. E di që qarkullojnë se i kam dëgjuar nga sektorët ndryshëm, ideja që ACESK-u do na futet në për database, do na marrë të dhëna, kjo është e kundërta. ACESK-u nuk ka asnjë interes të futet në database të askujt, ACESK-u është aty për të ruajtur pikërisht dhe për të krijuar ato mburoja që i duhen secilit sektor, secilit institucion, dhe jo për të rrjedhur informacion. Dhe unë besoj që ju e dini më mirë, pra kush janë nga fusha e teknologjisë informacionit këtu, që siguria kibernetike nuk vën në risk, as nuk kompromenton as një nga proceset e institucioneve apo të sektorve që do të përdorin. Dhe duke pasur parasysh që trupa që operon brenda ACESK-ut është një trup e mirë kontroluar, është një trup e cila ka marrë përsi për këtë loj detyre, është një trup që ka shkuar atje për mes një filtrimi të CV-ve, të aftësive dhe kapaciteteve dhe të eksperiencës pa dyshim. Duhet kuptoni që jeni në duar të sigurta. Unë e di që çdo proces ka nevoj për kohën e vetë maturimit, ka nevoj për kohën e vetë të asimilimit, çdo proces i ri fillimisht paragjykohet, nga njëherë dhe pengohet, por unë jam shumë e sigurt që të gjithë ju e dini që Shqipëria vazhdon të jetë në sulme të vijushme. Ne nuk kemi pasur asnjë moment qetësie pas korrikut të 2022-shit. Sulmet kanë qenë intensive dhe kanë ardhur në ngritje. Pse nuk dëgjohen më në publik, pasi ne jemi të përgatitur. Pra, fakti që nuk kam buj në opinionin publik, nuk do të thotë që jemi në një moment qetësie. Thjesht, ne jemi rafinuar, mburoja tona janë më të fuqishme, mësojmë. Këtu kemi mbritur në fund të hapësirës informative të kabucenews.al, si gjithnjë, ndërkohë gjeni detajet e zhvillimeve kryesore nga vendi, rajoni dhe bota, edhe në radio mund të ndiqni në kohë reale në 105 FM. Pas pak vjen Ertan Prifti me Sport Center. Bashkëmirupafshim.